Miqtë ndëruar, në Shqipëri janë ndërtuar 24 burgje, në qofë se nuk e dini. 24 burgje. Më thoni sa teatro janë ngritur? Zero. Gjithë rinia shqiptare është në për burgje. Gjithë rinia shqiptare. Nuk ka qytet pa burgë. Atere, themun, këta me Shkopi, Gome dhe me Biruca, do ta edukoj në rinin shqiptare? Po të ndërtojshin 4, 5, 6 teatro, më pak burgje do kishim, jam i sigur për këta. Sepse njeri unë, thoshte Viktor Hugoi, e bën arsimi dhe kultura, nga kafsh e bën njeri, e zbukuron arti dhe kultura, po këta nuk investojnë, dhe ne zgjihemi me njëri tjetrin për një 5 lekë që hedhin ata, si një kockë, kush ta kapi, kockën. Në vakë me të ardi kështu, me një kockë, edhe talen. Që është kështë kështë i pëzje për atë kockë kjo donë? Edhe talen, edhe talen. Kjo është e të mërshme. Kjo është situata. Këta nuk edhin lekë për ardi dhe kulturën. No, no, këta duan burgje. 24 burgje, është e të mërshme. 24 burgje, rinia shqiptare, nga mosha 20, deri në 30 vjetë që i kene për burgje. A dhe pasaj, kush do vinë teatrë? Kush do të frekuentoj teatrin? Kush do punoj? Do punojnë këta. Letë punojnë këta. Ti mbyllin dhe teatrët, edhe se cili pasaj të gjej të sëmës. Kështu shka punë? Do më falni që në takimin e parë, kë Akademia Arteve, nuk pata mundësi që të flisja për arsye se ato që ka duhesh në thënë, jo vetën mi thanë të gjithë artistët, por në mënyrë të veçantë i tha artisti ju një madhë, Robert Ndrenika. Por, si duket, refleksionet që vinë nga qeveria dhe nga ministria jonë nderuar, janë të vakta dhe të pafuqishme dhe, mos të them, dhe të ftohta. Si duket, këta akoma nuk e kuptojnë se çfarë është artisti. Në thelbë, çfarë është artisti. Një artisti jonë më i mirë joni, me rogën më të vogër se një nënpusë e merë në domë të Ministrisë Kulturës. Do me thënë, ky është vlerësimi që i bën shteti shqiptar, Ministria Kulturës, gjithë këtyre artistëve që luftojnë me gjakun, me djersën dhe me mundin e madh në skenë. Jo më kotë, kolegët tanë të nderuar, artistët tanë të mëdhenj, ikën nga kjo botë në moshën më të re, dhe askush nuk u kujdes për ta, askush nuk pyeti për ta, askush nuk e qau trapin për ta. Dhe ata ikën me një bar pengjesh në shpirt. Dhe këto pengje të tyre ne duhet i ngrëmë të madhe. Mosë thembi që Bujar Lako jetonte në një dhomë me një kushim 50 metra katror. Artisti i madh. Kurse qeveritarët tanë kanë vila nga 5 milion, nga 10 milion euro. Kjo është drama e madhe këti vëndi. Kjo është drama që këtu dhe eqin hajdutët. Këtë vënd e drejtojnë hajdutët, miqtë mi. Prandaj nuk mendet lek për artistët. Prandaj nuk ka lek për teatr. Prandaj neve na fusin në vërën e miut atje te hidrocentrali. Prandaj, sepse hajdutët nuk kanë lek, nuk edhe dosjet, edhe lekët e një dosje e marrin. 100 lekë për një dosje dhe ato i marrin. Gjej numra llogarie për stilolapsin dhe ato i marrin. Nuk kanë lek në këmbë. Këta janë, kjo është administrata jonë e nderuar. Prandaj Më vjen shumë keq, nga një herë them, përse të flasë, për çfarë të flasë, a përmbyset, kjo hajdutëri, nuk përmbyset dot, nuk kam fuqi unë, as juve, të përmbysim këtë gjë, por ne kemi të drejtën legjitime të Zotit, dhe Zoti i paftë ata, ata dhe fëmijët e tyre, që kam vjedhur djersën gjakun e këti vëndi, Zoti i paftë, unë jale atia, ne ka që kemi të njërëm vetëm zërë. Ne ka që kemi të themi vetëm e dhimin tonë. E kuptoj që ata së do pjësi për ne. E kuptoj që ata do talën me ne. E kuptoj që ata do nga përqeshin e. Ata do nëzirin gjumën kur të kalëm ne. Po kërë, që adonë? Po kërë, që shë? Në shë artishtë. Që shë? Shtu bëjnë këta? Po. Shtu bëjnë? Ata mendojnë vetëm tri gjëra miqtëmi. Kur dalin punë. Sa do fitojnë sotë? Ku do të hanë drekën apo darkën, dhe me këtë do të bëjë qejf. Këto tre gjëra, ky është tre këndë që i jetës të tyre, nuk mendojnë e tha, asë që tjetër.
në falni për tonin, por këto ishin ndjesitë mia. Prandaj, neve, aq sa kemi fuqi, ta mbrojmë punën tonë, të mbrojmë, mos të harojmë Agim Qiriaqin, kur doli të rafshoni teatri, dhe kur doli aty u shkroi teatri kombëtar, mos të harojmë lotët e tij, kur qau, tha, u shkroi pra, tha, teatri kombëtar, mos të harojmë këto gjëra. Ju faleminderit.